sa ditëve, 10 ditëve, kur ishte edhe në Kosovë? Po mendoj që nuk ishte normale. E para për arsyeën e vetme që aktiviteti Greqisë ishte simpozium, ndërsa aktiviteti Tiranës vërtet nuk ishte një pesh, sepse ishte jo formal, po ishte takimi pregatitor për samitin, ku Tirana për hir të vërtetës do merret me logjistikën, po i gjithë organizimi është prej Berlinit dhe prej Bashkimit Evropian. Dhe në këtë vazht, personalisht e shikoj pak të paarsyeshme dhe këtë pjesën e përplasjes që ka Zoti Rama me Zotin Kurti, pak të dëmshme për marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve tona. Për hir të vërtetës, në dy vitet e fundit, Kosova me Shqipërinë kanë intensifikuar shumë marrëdhëniet ekonomike. Kosova gjithmonë më shumë eksporton në Shqipëri, ndërkohë që Shqipëria ka rritur shumë eksportet në Kosovë. Megjithatë, kur shikon prirjet që ka Kosova me Serbinë dhe me Turqinë dhe me Gjermaninë, diçka më pak, por që është e pranueshme, atëherë unë mendoj që këto atërmbetje duhet të ngelen dhe Zoti Kurti me Zotin Rama duhet të shikojnë për te protagonizmit të tyre. Me çfarë shikoj? Zoti Rama ka një peshë të panormalizuar në Kosovë. E para që vjen nga problemi kur Zoti Rama ka është përfshirë në procesin që u tha për ndarjen e Kosovës dhe e dyta pasaj në pjesën e fundit të anullimit të takimit me Kosovën. Në mendimin tim, Zoti Rama kishte mundësi që të paktën mbledhjen e qeverisë ta bënte. Dhe brenda këtij formati gjendesh në një format tjetër ku Zoti Kurti merrte pjesë me Zotin Rama. Me çfarë kam